se shumë e keq kuptuan këtë situatë. Unë edhe si jam i zanë për rukje, si jam kam do një obligim qeter, shkrujnë për shumë veta. Edhe... Mesaj, po, një mesaj atë antarëve të Facebookit, se edhe të faqe që e kina qëjtë posë në Sindemirit, afro, mujë me thonë, lirësht 300-400 mesaj, arsone si admis mujë mi kontrolë. Një mesazh atime në Facebookut posaçërisht, pyetjet që i dërgojnë posaçërisht te faqja zyrtare ose për shembull te profili privat, ne të jenë pak i durushëm, duhet të kemi pak sabër, se unë personalisht nuk muj kërë një këti përgjigjen. Do të me pritë, nështë ta kalon e ditë 2-3. Bilem kujtohet dje ose njënën kështë e shkrujt, nuk ishte shkrujt, a i cili ka mendrimansi se grimce atomit nuk do t'hi në gjenet, e tham doke se ti e paske ketë. A i kishte shkrujt, subhanallah, para disa ditve. Unë nuk mujt gjithve mi u përgjith për njëherë. Pra atë, ju bëjt gjithve apel. Mesazhet që ka i dërgojnë, pyetjet, ne t'kanë sabër pak, se inshallah, bi idhni lajtala, gjithve do t'i përgjigjem, nëse nuk mujt, do t'i tregoj, se nuk mujt t'i përgjigjem, është mos të keq kuptohemi. Ka shumë është gabim unë keq kuptuar se dikush më shkruajtë se ti ke mendëmallsi. Unë faktikisht duna gjithë ditën 24 orë me në Facebook edhe më u përgjigj. Nuk është, kjo është e pamundshme. Kam obligime, familje. Kam raste për rrokje. Kështu që duhet me bashkë edhe pyetjet të jenë gjithë, domethënë ju kisha sigurum, domethënë të jenë pyetjet sa më precize edhe më të qarta. Edhe përgjigjet do të jetë pak më shkurt. Nuk mundem të shkruaj çfarë shumë. Nuk mundem të shkruaj. Pastaj ana unë kisha lënë edhe derën e kisha lënë çel, pyetjet që ai çojn, ti lajm përgjigjimin e mision. Po inshallah. Direkt në mision përgjigjemi. Ti përgjigjemi direkt atinve, kështu që nuk kemi ngjendje të kemi më përgjigj. Ka është në dhuna me 24 orë, veç në Facebook edhe më përgjigj kreve. 300 pyetje smujon më përgjigj për një ditë. Kjo është e pamundshme, prapë e kisha sugjeru, dhe me thonë, drejtë mirë kuptim. Mirë kuptim, edhe mos keqë kuptomi, dhe me në këtë rast. Kjo është. Allah, inshallah, në ndihmon gjithve, inshallah në vëzon edhe në përfërcon që t'i ruhemi shërit, shëjatinve, gjinve, edhe të cirë bazëve, kështë të meralë. Sërë Allah, në bina Muhammed, wa alari, wa sahbihi ajma'i. Sërë Ну, сейчас помню. Далее.